ka përfundu burri në këto kohëra me këto filma, që pasaf që të në pak so. Çfarë po të vlla? Ka ik meja. Sef nona ime, sef gjithmonë, sef i do telenovela, vlla. Gjithmonë. Se keni po ju aty, mirë, si keni se onë, najë se onë. Gjithmonë se telenovela. Thash, po ulem edhe unë jam me nonën, po saf telenovela. Po s'kja telenovela, u su te Big Brother. Ah, thash, ta shoh vjen vlla. E kam një shpesh, co se pa. E nejse më ulem. Fillova këto e pa. Ishte i kopilër ti. E nënë motër një kopilër ti, me emrin Anajdi, çuni Dianës mraps. Se Allahu e rujt atë orë ti pa plak. E, po s'la femër pa ngrejt zgupthi e vlla, mllafe. Mllafe vlla, mllafe. Bravo, sof çuni zut. Pa kishte për krahu i gos si nanë e motër sa dali do jap dorën. Sa dali do jap dorën. Johana, bravo qoftë. Femër e zgjut, femër me karakter, me shumë men, se duhet me pas men me pas dy kollovar, roba blok. Ha. Se s'është po, Janasin e ka për jashtë, ka në anajdin mrena jo. Ha, i ka në sata, ka në starti. E, se si puna saj, sot po dal me këtë bluzë, nesër do vesha tjetrën. Se ndërron robi, nuk ka për ditë grosh. Kurse për ne burrat, pse, pse, pse bëhesh mas, maskilist, ça kjeti si bëhesh maskilist? Ja, ne dum ne, ato mos me lanë. Bravo qoftë ti. E ne mos i nisë llafet e mileti se populli s'la pasjen. Për mu bëj tre. Zë mu, e nejse mo. A, ty e pava e sho, alamet, fillova në të u knaqa, vlla. Në në mu u knaqa. Masa ne i dal një në arti, në në mo të funa dorën kështu, e sysin Elena, para në dy javë, tha. Tha se si e ka lakorisë në ne, ndrojë televizorin. Jo, jo, më tha mu, i ka, po nuk duken. I thash, o, nën, e të hika jo, i thash, hik thirr babës, s'pu ti, o, e më për burrë, kë. Jo, më tha mu se i ka ves, po e ka zyrën e misit. Arti, sa ty ta pa arti, e në kjo, bravo i qoftë. Gocë e zgjut, e në kësa kam edhe dorën. Dy në kjo arti. Halal, i fotograf jashtë, i kosovar shtu mren, vllajn kunoti ka këngëtar, a kupton? I se s'ky vllai i tit Falonit, e madhe fare vlla. I shitën një video kësaj arti, i thanë ti me këtë kosovar, sa keni bërë të dy tha, ju të dy tha keni fit me njëri tjetrin. Ua, tha kjo, s'është e vërtet. Ua, edhe kaq tha, s'foli më. Foli se i kosovari, tha, jo, vlla, s'kena bërë zë, tha, orti s'kena bërë zë. I të ngrej ston, orti, ti thonë, se një bërë zë jo? Po, orti, tha, zebe, nënë e muti, tha, o, tha, shikoj si këtë këtu, tha, i t'ja vu, i t'ja vu sa ta orti, pap me dore, me dhe gore, të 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 e të pa i shumë, tha, ne kena sion aty më edhe, fillon, e s'kena pas zë, I tha, s'ke pas gjë, pa për të fjetë ke fjeti me të arti. Ua, tha, unë, tha, për ve, tha, 7 e ka fjetur. Tha, 7 e pas a fjetë s'ke arti, e po, si e ka burë që i ortë. E në, unë nuk e di se si ka duru ai pa e prek me dorë. Allahu e rujt. Se funa funit do burrë, vlla. Nuk e di, kisha qenë aty mren, pa e bëj frymëmarrje artificiale se kisha lënë ja. Ja. E, sta si ti e vun bicikleti si këtë, sa ke ti me sa ta, sa boti me ata, i tha kjo sti, shiko, sa kena bo, kena bo, u myllë që kjo mua betër ti. I bani lojë tasi, Mas jave ma vonë i boni lojë saj, Johanës. I thanë, këtë sisës për jashti, veten tane apo Anajdin? Ding dong. Filloi sa ty emocion i madh. Ding dong. Se kjo tash filloi të qajt. Se kjo kishte edhe janë 100 kështu valla, si pal këpuc. E më fare valla. Filloi të qajt kjo tash. Si ko tha? Ëndra ime tha për mua tha, sa që të vazhdoj Anajdi, se ëndra e atij tha ka qenë që të vinë Big Brother dhe ta shijoj shumë. Thash me vete, po pse ti ça ëndër ke pas me zgjidh kollovar sa ti mrena ti? Si mi debra me marrë ti? Se aty është ti, pyetën Anajdin, i tha po ti, si tha, unë do sjes atë, tha se ajo se përballon dot vetëm. Tha, se po i ka unë, tha, Allahu e rujt atë, tha. E nejse, ma vonë i thanë si kjo ishte loj. A aty fillun plasi lot e shurra, puth kjo me Anajdin. Sa aty duhet me e pane me kuptu sa femre zgjut osë, vlla. E nuhat jo ti pa blok, si ishte loj, 100%, në në motër. A më gjoni mua, vlla. E ka nuhat, e në tha dali sa i, kota, se përse ke ti? Ne më se ha njeri ato, nuk e ha njeri. Nejse mo. I tha fun fare, po ti tha, pse puthesh ta bëjnë lartë e poshtë ta flini me Anajdin, tha. Ua, tha, ne si kemi lënë për para kamerave sa të punë, tha. Thash me vete, po mirë. Ai çarçafi kush e lu, kondicioneri kur fry? Jo, jo, va, se më ka ngel mene, jo, miku mene, va. Se di se i thok kësaj, sa i thok kështu, zhyta kokën në det, po s'mu lagën flokët. Natë e mirë publicitet!